Eksportet e naftës së papërpunuar të SBA-s në Europë kanë shënuar një rekord prej 2.1 milion fuçi në ditë, mesatarisht deri më tani këtë muaj, të nxitura këto nga zbritet e mëdha në standardin global dhe kërkesa më e dobët e naftës nga rafinerit amerikane. Eksportet e rekord në Europë dhe Kinë këtë muaj pasqyrojnë rritjen në Shteteve të Bashkuara të Amerikës në tregtinë e naftës së papërpunuar dhe forcon rolin e tyre në furnizimin e Europës pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia anulimi për koshëm i pushimeve për mbysi operacionet në një duzinë rafinerish të shëbëas, duke rritur mirëmbajtjen e planifikuar të impjantit dhe duke reduktuar kërkesën për naftë bruto, gjë që zjeroj zbritjen e naftës së pa përpunuar të shëbëas në standartin brend. Nga delsimi rafinimit rëndoj në të shmimet e naftës në Texas për rëndimor të shëbëas, dërsa brend unë bështet nga rëndje e disponu e shmëris së fuqive ruse, si dhe nga ndërlikimet me flukset e Johans Verdrup të Norvegjisë. Diferenca midis naftës së Texasit përëndimor dhe Brent u zgjerua në më shumë se 7 dolar në fund të janarit, zbritja më e madhe dhe tani këtë vit duke shkaktuar një mori marveshjes pas një përhapje më e gjere bë naftën amerikanë më të lirët për blersit e huaj. Vëllimet e naftës së pa përpunuar në Europë të ngarkuara në transportues shumë të mdhenjë që zakonisht bajre 2 milion fuqi, këtë muaj duke se do të arrin një rekord të ri dërko që kërkesa e bronçme është vendosur të rritet në muajt e arshëm, pasi sezoni rikëthimit të rafineris përfundon dhe uthtimet gjatë verës rikëthejen, oferta gjithashtu pritet të rritet. Administrata Biden do të shes 26 milion fuqin naft bruto nga rezerva strategjike e naftës pas miratimit të dhe nga Kongresi Amerikanë.